Karafil Shena, shumë falemderit që jeni këtu. Përpara disa ditësh, ai nuk e di që unë e di, po unë e di, ka mbushur 6, apo mos ta themi, ka pas datëlindjen. Apo ta themi mosh? Datëlindjen. Thuaj, nuk. Ka mbushur 66 vjeç. Është mbushur 66 vjeç. Duhet të jesh mirënjohës i jetës. Sepse na mungojnë shumë njerëz. Po, sigurisht. Ti ke bërë jetë mirë? Po, s'jam jenkuar kur nga jeta. Asnjëherë. Sido që jetë ajo, është jeta ime. Është jeta ime, me vështirësi, me halle, me të mirë, me gazë, me çaste të lumtura, çaste. Po, quaj vetëm në fat? Po. Pse? E quaj vetëm në fat, sepse që unë sot jam në këtë studio. Flas, komunikoj. Ok, përgjigje e bukur. Do të thotë, e quaj vetëm me fati që jam ky që jam, ha? Ky është mesazhi. Që ka një lloj suksesi, është aktor, personazh i njohur, i realizuar. Suksesi. Suksesi është bëj një punë që mua më pëlqen. Më pëlqen shumë. I realizuar, gjithë shumë, po. Më pëlqen shumë. Ka pëlqyer qysh herët? Shumë herët. Që në shkollën e mesme e kam bërë shkollë profesionale aktrimi. Që ka qenë të 21 djetori, dikur. Herët që ajo tani është kolegjë turk të 21 shkolla e mesme. Aty kishte shumë deg, kishte edhe deg aktrimi, kishte për muzikë, kompozim, kishte për fisarmonik, piktur, ka qenë një shkollë shumë e mirë. Një fidaniste për t'i quar, përveç liceut, për një fidaniste për të vazhduar në Akademinë e Arteve, po gjithmonë me konkurs. Ti në Akademinë nuk shkove, apo shkove? Shkova. A ke shkuar në Akademinë? Po, po. Edhe në Akademinë ka pasi konkurs? Po, po. Po. Edhe si ishte rrethana që ti fitove konkursin, kush ishte në juri, kush me çau testove, çfarë bër? Aty gjithmonë diheshin në plotësoje përgatitet disa materiale, një monolog, një zgjidhje vet. Vet, vet. Çfarë zgjidhet? Një monolog, një tregim, një fabul, një mbaj mend kam një tregim që mua më pëlqente shumë, ishte një tregim i Dimitër Gjuvanit që quhej Trasta me gur. Për një djalë shumë të vogël, 12 vjeç, që në ato vitet, rreth viteve 30 e ca janë ngjarjet, që nëna nuk ishte çfarë t'i vinte në trast kur shkonte me dhitë e fshatit, por i vinte ca gurë, që fshatit mendonte që ai ka bukë me vete. Edhe këtë ja zbulon një djalë më i kamur, i djali i beut, një gjë e tillë, dhe aty krijohet një sherr, një dram, një... Po, një tregim që mua më pëlqente shumë. Tregimi i Dimitër Gjuvanit? Gjuvanit. Gjuvanit. Nëse monologun e bërë e sa jo e vetë? Jo, jo. Monologu ishte në Majmon, bravo, pas kam kujtes. Pas më mendë rëndësishëm një dhëndë tënde, e? Është rëndësishëm, po monologu nuk ishte nga një dram gjëmimet ati dimri, që e vinte fieri atëhere, edhe ishte një personaj aty që kishte një më dyshje, këtej apo andej, nga e majta e asaj kohë, apo nga e djathta e asaj kohë. Këtë kam bërë. Nuk mendoj se ai monologu ka qenë më i miri atëhere për mua. Sepse akoma nuk i perceptoja dotun, që ishin dy krah. Duke qenë... Ke qenë 18 vjeç. Aq, 18, se bënim dhe i vit stashne. Stashne kam bërë në minje. Po, edhe unë e kam kapur, edhe unë kam bërë stash. Edhe kush ishte në juri? A, në juri. Në juri ishte. Sato Këtrova. Me Vlan Shane. Agim Qiriaci. Kush ishte tjetër? Këta trej majmën të mirë.
Atëherë nuk është se ishte kjo praktika edhe le të themi gjemi kontakt një mik, ta çojmë takoj një nga juria. Ndodhin këto gjëra atëherë? Ndodhin. Ndodhin, nuk është se s'ndodhin. Por edhe unë e dëshiroja një gjë të tillë. Po jo mik. Doja që të më vlerësonin për atë që do jepja. Pra, doja një mik që të mi jep të haku. Këtë loj miku, kërkoja. Nuk e gjeta. Ka qenë dhe ky një i ministrisë Gjavita Bazi. E fitova, po jo? Po, po, po. Fitova, që me herë në parë. Se kështë nga njerë vini edhe për herë dytë në konkurse. Ka qenë moment i mirë. Ka qenë shumë moment i mirë. Por në brezin tëndë, që aktor është tjerë ka? Unë kam qenë kurs me Arben Imamin, me Ardian Cergën, me Rabie Hykën, me këta... Beram Dostin... Po vetëm ti kam betur në fushën e aktrimit? Nuk e di, shumë më thonë se kam betur vetëm unë, po... Ardian Cerga për luan akoma në teatr. Në Tiranës se kam parë? Në Tiranës, Tiranës. Por për gjemë të ndjekë, jo regullisht, por edhe... Tiranës. Ah, oke. Bile të daftoj, gjithë se është Tiranë, dhe daftoj në të studi. Në Tiranës, Tiranës. Sepse unë jam rritur me sërën të ndë, me aktorët e gjeneratës time, unë kam qenë i vogle, isha askushe të ere, dhe ju ndiqëm. Ndiqëja, sigurisht ka pas njërës që ishin më fanatikës sa unë, ndaj artit dhe kinemas shqiptare, dhe njëshme më mirë, për edhe unë ju ndiqëja. Shë që unë të mbaj më në ty në ato filmat kur ti ke qenë, dhe themi, 24-25 vjeqë. Ta më saktë. Kur ju kam parë për para disa ditësh, qërën e kishë, të më thoja, është kësë, është kësë. Kësë është, ndo. Dhe sa tani, sot Karafil Shena jeton, si që më thash, në Mesopotam, që është një fshatë apo gjutez? Fshatë është, fshatë. Unë kam parë një fotografi që ka i lumë aty, që lumë është? Lumë, pa tjetër, se kemi dhe hidrocentrale aty. Që lumë është, apo është lumë? I Bistrisë. A, është Bistrisë? Bistrisë, ka dy hidrocentrale, njëri pas tjetërit. Unë jam të dyshi poshtë, aty është Mesopotami. Kemi dhe kishën për balë. Nga shpia... Kishë është vjetër? E vetë, e vjetër, që në kone e Bizantit. Êshtë restauruar këto vitet e fundit, është bërë shumë e mirë, shumë e... Po ti ke zgjedhur të banosh atje, apo ngele? Jo, unë... Isha 23 vjetë në Greqi. Në basë 90-ës? Në basë 90-ës. Unë kam ikur në 93-shin, kur kam qenë në teatrin e Durësit. Sëpse nga Saranda, ikan në teatrin e Durësit, punova aty 6 vjetë. Dhe pastaj, në 93-shin, më 25 janar, kam ikur. E dhe sa vjetë këtë në Greqi? 23 vjetë. Po me, është periode e mirë jetës të ndë? O, është një tjetër periode. është një tjetër periode e mirë. Je knaqur që ke kaluar? Pa tjetër, pa tjetër. Po se kam kaluar një... Kam kaluar emigracion, që jo të gjithve u bie në pjesë të kalojnë. Përgjithsisht njerëzit e përshkrojnë dhe vizatojnë emigracionin si një halë, si një përvojë, jo fort e këndshme. A i nisë me halë, po pastaj është që kërkon aty. Që kërkon me kë ku mbështetesh, po është ku do të dalësh, është e gjitha. Sigurisht aty vetë në fillim për të mbjetuar, për të gjetur një punë, për të... Edhe... Greqia gjithmonë, ne në dukej... Në dukej si kur gjetën parajsen, por ishte një vënd akoma i vështirë, dhe kishte një problem të madhë që Greqia nuk ishte mësuar akoma me emigrant të hyrë nga malet, nga fushat, hyrë njerës pa kontrol, hyrë nga Shqipëria, hyrë nga Bulgaria, hyrë nga Rumania... Kishte ca Filipinez, që në kohën e Papandreu të madh, që ata Filipinezet, më mirë të themi, i kishte në përshpia, i kishte njërë në përshpia, u bënin punë të shpis, dhe nuk i shqetsonin. Kur hynë ish vëndet socialiste, aty gjëja mori për masa krejtë tjera. Ata ishin fare të pa përgatitur.
Ju kam pritur keq? Jo. Jo, keq. Njerëzit, greket, nuk na pritën keq. Na pritën shumë mirë. Pastaj, shteti vonoi shumë, shumë të na legalizonte, të na bënte me letra. Për shumë, letrat e para unë i ka marrë në 98-ën, pas 5 vjetësh. Ti ke dhe pasaport greke? Jo, jo. Apo nuk lejohet, kesh jo, dyja shtetësi? Jo, lejohet, por nuk... Nuk... Së më janë bërë. Nuk më janë bërë. Ki plosoj gjitha kushtet. Sepse në Greqi unë kam përveç punës time për të mbijetuar, kam bërë teatr. A kemi bërë teatr atje? Po, kam bërë. Kusha teatr? Kam bërë teatr në një trup greke, i cili më kanë ndihmuar një njeri shumë i përkiste të majtës. Kur mori vesh që unë kisha qenë aktor, atëre më tha që unë do bëj që se mora. Në vitet e fundit apo? Jo, jo, kam filluar të luaj teatr në vitin 2000. A, që do thotë është një goxha periudhë që keni qenë aktor? Unë i koordinoja gjërat me punoja, sepse, mos të themi, të vërtetën, aty dhe aktorët e tyre nuk rrojnë dot tamam me profesionin e tyre. Përveç se te teatri komercial, apo te arti komercial, aty diçka mund të bëhet. Por është e vështirë dhe për aktorët grek. Edhe sepse aty ka një konkurencë shumë të madhe. Athena ka 150 teatro në dimër, që funksionojnë të 150. 150? Wow! Pikërisht, kjo e bie dhe nivelin, e bie konkurenca. Ndaj dhe ne që mos të vim të kë teatri unë ka problemet e ti, se një nga problemet që ka teatri unë nuk ka konkurencë, nuk ka rivalitet. Kemi një teatr apo 2-3 në Tiranë, pastaj rrethet kanë marrë fund. Jo, të gjitha, po me zim bahen, në përkën kështu që nuk keme këmatesh gjithë. Më gjeli më në të fakti që ti thejë që atje edhe aktorë të mirë, nuk ose u shqeshin vetë me profesionin, po punonin punë në punë atyre. Nësa më këtu shofë që aktorë të janë mësuar me fakti që duhet të lastohen, do në të akenë të sigur të rogën. Sigurisht. Nuk bëjnë keqë. Unë kam një mendim, sepse ka shumë zëra që thonë, po pse? Pse nuk hyni ju aktorët apo teatri të hyni në ekonomine e tregut? Të hyni të mamë. Një nga ta jam unë. Është një... është mendim logik, mendoju. Por, ka një por të madhe. Teatri arti është gjithmonë eksperimental. Gjithmonë provohet. Gjithmonë provohet për të vajdu. Pra, për të bërë më konkret, nuk është njësoj teatri i viteve 1980 me teatrin e sotëm, apo me teatrin e viteve të para të 90-ës, 93-ës, 94-ës, 95-ës, nuk është njësoj, ka hapa për para. Pra, gjithë ky zhvillim ka ardhur në përmjet një eksperimenti. Pra, dhe në Greqi, që une një mirë sistemin e teatrit aty, ndimohet nga shteti. Qfaqin e partë të vidit të avë shteti. Pra, në qofë se ka pas rezultatet mira të vidit kaluar, pasaj qfaqin e partë të ndimon që të filosh. Mirë, po atu ka një sistem krejt tjetër. Nuk është si këtu që bëjmë një qfaqin dhe e luajmë 19 dit, apo 20. Atu luajt gjithë sezoni qfaqin. Filon sezoni në filim të nëntorit, apo në mes të nëntorit nuk ka rëndësi, dhe mbaron në ditën e Pashkës. Kush do vazhdo dhe pas Pashkës? Pra, ka një sistem tjetër. Por duhet të qëndroj këtu që arti në përgjithësi është eksperimental. Dhe do ndihmuar. Do më thuash, se ca marrin shëmbull Amerikën, se vemi direkt të shëmbullit me Amerikën, nuk matemi me këta që kemi rrëtërët. Por, vërtet në Amerikë nuk ndihmon shteti, po ndihmojnë kompani shumë të mëdha. Teatrin. Pra, që ne akoma nuk kemi një ligj
një liq që një kompani në qofë se do të investoj për një shfaqje teatrale që dua unë të vënë esërve të fjalla, nuk, ati nuk i bëhet kompanis as një loj favori që nga ato lek që hodhi për teatrin, për gjithë taksat e ti të ketë një zvoglim takse apo një gjithë tilë. Nuk existon dhe mek një liq, po është liq që blok dhe nuk ka nën ligje tjera. Grafil, kër u këtheve këtu, me merë, i gjithë e dyrë të hapura, nuk është se të kishin harruar? Jo, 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 nuk, së më kishin harruar. Jo, është e vërtet. Nuk më kishin harruar, dhe bëra, dhe këtu në teatrin komtar, bëra, kam bërë 2-3 shfaqje, kur edhe në 16-ën, në 14-ën, po në 14-ën, edhe në 16-ën bëra 1-2 shfaqje këtu, edhe në teatrin eksperimental, dhe pastaj kjo, gjithë kjo procedura e jo zënjë shtëpime qera, jo ik prap, jo kur të kishe një projekt të vje prap, prap në fillim kjo nuk më shkonte. Nuk më shkonte më. Kjo është një taksë që ti duhet ja paguar zgjedhjet që ke bërë. Ke zgjedhur të jetosh në Mesopotam. Zgjedhjen në Mesopotam ta qartësojmë nuk e bëra nga halli. Desha dhe e bëra. Pra, aty vendosa që mora masa për pas pensionit, qëfar do bëni. Përveç se në një gjë në artë, e ku di unë se qëfar, por... Pse zgjodhe Mesopotamin? Aty kam, aty jam rritur. Aty jam rritur. Aty jam rritur, aty. Unë kam një origjinë nga progonati i Tepelenës, familia ime ka ardhur që në 1934-5 në ty, dhe mbetën në ty. Mbetën në ty. Po ti ke mundësi të ndjekësh jetën artistike në Tiranë? Apo kur është një premier, vjen e shef? Nuk do të gënjeja që të vje në premier, po mund të vi kur ta grëshetoj edhe me një pun tjetër. Kam Tiranë dhe vi të shodhe i shfaqe. Kjo, nuk më banë që klarkë nga... Po, ndërko kam dhe Greqinë. A shkolla atje? Po, shof dhe aty shfaqe. Aty karikoj baterit më shumë. Po në Athinë, bëhet teatri mirë? Shumë i mirë. Shumë i mirë. Ti e krahason me Shqipërinë që ne... Jo. Jo. Ashtë është i nivele të tjera? Ashtë i nivele të tjera. Nuk ka lidhë fare me në? Teatri shqiptar, për mendimin tim, ka... Tentativa shumë të mira, por do ndimuar pak më shumë. Do ndimuar pak më shumë. Do ndimuar nuk vetëm me ana financiarë, do ndimuar dhe me mëndësi të reja. Karafil Shena, ne përflasim për teatrën, duke qenë se biseda për afrohet dhe fundit, në këtë moment është në Tiranë, sepse është duke xhiruar një film. A o s'ka filluar kohë? Po, po, do fillojmë datën 31. Bëjmë provë. Në folë që i për të filmin, apo nuk flitë dhe... Për mos të zbuluar, por nuk të zbuluar, është një film shumë interesant, që njerit skenar shumë interesant i Bashkim Hoxhës, që zhvillohen në periudën regjimit komunist, të asaj kohë. Gjithë skenari, qëndra e skenarit është mbajtja e pushtetit në përmjet përgjimit. Pra, ka një mesaj shumë interesant, sepse nuk rri vetëm të ka i sistem, por vjen dhe në kohën tonë. Pra, sistemi i përgjimit për mbajtjen e pushtetit është një profesion i lashtë. Ti ke i rol mirë, apo? Përgjusin. A, ke rol qëndërorë? Po, po. Oke, paktorët e tjere kush janë? Është Rovena Lule, është Jamun, është kjo, është një vajzë eri shuke që ajo banon në Londër, shumë interesante. është Eni Shehu,
E të tjerë që nuk, akoma nuk kanë ardhur. Ok, duke qenë se jeni në fillimet, jeni duke xhiruar, ta mbyllim këtu edhe mos zbulojmë gjëra më shumë. Po duhet të kthehemi edhe një herë në krahfil të teatri, sepse është një bisedë që mua m'pëlqen ta bëj me njerëz kategorisë tuaj, që jeni pjesë e teatrit edhe e filmit. Duke se kam bërë edhe me dikë përpara pak kohë ashtu në këtë studio. Dhe ideja është kjo, që këtu të gjithë sektorët e jetës në Shqipëri, me hapjen e Shqipërisë, kanë krijuar mundësi kontakti me botën jashtë. Shkenca, le të themi, gazetaria. Sigurisht. Edhe aktorët. Mirë, po aktorët, mua më rezultojnë që, me gjithë se bëhen filme, bashkëpunime, produksione që janë shqiptaro, greke nuk e di, ka, po shqiptaro... Ka, po, ka hyrë dhe greke në produksione, ka pasur. Po duket sikur aktorët shqiptarë nuk e kanë shansin dhe mundësi, ndoshta dhe asë dëshirën për të matur aftësitë e tyre me botën jashtë. Janë të shumë aktorë? Filmi e ke fjallën, filmi... Jo, aktorët përgjësi, nuk është e ka shumë aktorë shqiptarë... Aktorët janë pjesë e një filmi, dhe përbaldja, them unë, do të bëhet në përmjet një filmi dhe jashtë. Dhe unë mendoj që filmi shqiptarë ka pasur rezultate. Ne jemi një vënd i vogël. Më ka thënë njëherë një miku im, një regjisor, kur në festivalin e Selanikut, kur kishim vajtu me një film grek, që luaja dhe unë aty, dhe nga vëndet e vogla, birim, tha mos prit gjerat më dha. Nga vëndet e vogla, gjithmonë gjerat vogla do presësh. Por, Shqipëria, në vitet e fundit, ka rezultatet mira. Ka rezultate çmimesh. Ka pjesëmarrje në për festivale të mira evropiane. Por, unë në tojë që është sukses dhe duhet të drejtohet vëmendja më shumë të kinemaja shqiptare. Mua nuk më duket shumë normale që Maqedonia e Veriut të ketë më shumë lek për kinema se sa Shqipëria. Lekje e pështetit, Shqipëria? Po. Po, nuk është industri e madhe filmi, nuk përbalohet ndryshe pos hyri dhe shtetin mes. Këta kush e financon të film? Këta financon në qendra kinematografike shqiptare. Financon shteti, qeveria? Po, qeveria shteti. Ka dhe kanë hyrë dhe Gjermanët, mos gaboj, presin dhe një prononcim tjetër që nuk e di kur do jetë. Unë ju kam parë, jemi në fund bisedës, ju kam parë në disa fotografie dhe me Mjekër. Po. Mjekër në mbani dhe kënë heqër sepse e kërkon roli filmit? Po, për rolin. A Mjekër e ju shkonte me qëra fjalla? Po, nuk duhej për të. Unë kam përre, janë ca njerës që me galimin e moshës dhe kur arrinë moshën tënde, janë më të hishëm se sa kanë qenë kur kanë qenë të rinjë. Fistin kërohesh. E ti bëm pjesë e këta. Fistin kërohesh, mami. Dhe më bashkë mirë, jetë e shumë, nuk e dhe dhjamër, nuk e... Jo, jo, bëjt shumë kujdes, eci e bëjt. Me ushimin, kam bëjt shumë kujdes. Ishte shumë kënaqësi që ju bëta këtu, dhe do të kërëmbaroj filmin, të flasim posaçërisht për filmin, më bëjt mbaroj. Po, kërëmbaroj, do vishtë në premier të shohësh filmin, edhe atërë do flasim, se ishte mira që... Ta ke një parë dhe ju. Sigurisht, që unë kam praktikë të punës atë, me një një që pëzetoj, mi diçka të sektuar, mi një libra, po mi një film, unë ose i letëzoj edhe... E pra, se atëre bëhet biseda e mirë. Sigurisht, po s'mund bëhet biseda në ajer, tani, për i film se kam parë. Shumë falem, David. Jo që shumë kënësi. Dhe për mua. Mirë, dhe kjo është biseda me Karafil Shenën, aktorin e njohur Karafil Shena. Kjo është biseda e dytë, Albana Vokshin, do të i rikëthemi për sëri politikës. Sepse sot, si që thash dhe në monolog, është marrë një vendim gjukate që ka të trazuar pak ujre dhe politikës dhe është vëndi për të bërë një diskutim. Dhe kam zjedhur Albana Vokshin.